edhe pas më shumë se 12 orëve nga koha e krimit në vendin e ngjarjes po kërkohet për dëshmi. Këtë po e bëjnë hetuesit policor të cilët e enten ishin të shumë të afër shkollës ekonomike në Pej. Krejt këta po punojnë për zbardhjen e rastit ku mbrëmjen e së mërkurës pas një përleshje me armë zjarri, mbeti i vdekur kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës për kryetar të këtij qyteti, Astrit Ademaj, dhe ish kandidati i këtij subjekti për të parin e deçanit, Blerand Kadriaj. Arsyet e konfliktit mes dy bashkëpartiakëve që përfundoi me fatalitet ende nuk dihen. Ajo që ka mundi sigurojë është se janë duke ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore që të kuptohen rrethanat dhe motivi i këtij rasti tragjik. Në rast është i përfshirë edhe vëllau i Astritit, Avniu, i cili u plagos në shuplak të dorës. Pasi mori tretmanin mjekësor, ati tashmë i është caktuar masa e paraburgimit prej 48 orësh. Ndërkohë në vend ngjarje, mëngjesin e së enjtës post-prokurorës doli edhe kryeprokurori i rajonit të Pejës. Këtu konfiskuan revolet të cilat u shkrepën një natë më parë. Në vendin e ngjarjes janë sekuestruar dy armë zjarri të cilat dyshohen se janë përdorur për kryer vepra penale dhe disa gërzhoja. Është kërkuar që të sigurohen të gjitha pamjet nga videokamerat e kamerave të sigurisë. Ende pa marrë trupin e të afërmit të tyre, familjarët e Astritit hapën të pame për kryeshëndash. Pos tyre i mërzitur për vdekjen e mikut të tij të ngushtë është edhe Arton Muhaxheri. Si shok dhe bashkëpunëtor i afërt me viktimën, ky thot se nuk di të ketë patur ndonjë mosmarrveshje mes dy tashmë të vrarëve. Nuk e ka shpreh asnjëherë Astriti, asnjë lloj shqetësimi ose ndonjë problem që ka me Blerandën ose me dikë tjetër. Do kjo për ne është e paqartë enigmatike shumë. Bashkë me Astritin e Blerandin, thot se kanë pirë disa herë kafe bashkë në të kaluarën, ndërsa mohon se ngjarja ka motive politike. Nuk mendoj që si nuk e besoj që ka diçka politike këtu. Në dieni për ndonjë mosmarrveshje me spalëve, thonë se nuk ishin as të afërmit e Astritit, derisa kujtojnë tiparët që përshkruanin atë si person. Jeri dashtun, i afër me të gjithë bashkëpunues, dëshira ti për ngritje intelektuale, për këto tashmë veç dihet. Klan Kosova vizitoi edhe familjen Kadriaj në rastavisë të deçanit. Ata nuk dëshën të prononcohen para kamerës, derisa thanë se po presin raportin zyrtar. Partia Demokratike e Kosovës, antar të së cilës ishin të dy të ndjerët, të enjtën anuloi aktivitetet e saj në krejt vendin. Varrimet e dy viktimave do të kryhen gjatë të premtës.